Kam ardhur në zyrë në ora 10:20 dhe kam pirë një çaj. Hajri shalla, nuk jam mirë. Gjyl, vazhdo shoqatën derisa të mundesh. Bile, derisa të gjendet reshati. Këto ishin fjalët e fundit që Bajram Qerkini i shkroi para se të shtrihej në spital, ku më pas i mbylli sytë përgjithmonë. Këtë fletore e mban afër Gjyle Haziri, e cila ka vendosur ta ndjekë rrugën e gjatë të Bajram Qerkinit në kërkim të personave të pagjetur gjatë luftës në Kosovë. Zonja Haziri tregon se është një përgjegjësi shumë e madhe për ta vazhduar misionin që ai nisi, duke e quajtur atë me respekt Baci Bajram. Nuk është e lehtë, më kalon një detyrë shumë tronë, po falë Zotit, kom punu shumë me ta, 22 vjetë kom punu me Bacin Bajram edhe kom mësu shumë për ti, kom mësu shumë gjana edhe qysh mbahet zyrja, edhe qysh mbahet procesit pagjetënve edhe falë Zotit që asnjëherë s'jam nalve gjithmonë jam kon ndjeni se çka po punohet, çka po bëhet, çka po folet, çfarë fjalimesh po mohen krejt edhe kështu që besoj se do t'ja dalë. Ajo tregon se në ditët e fundit para se Bajram Qerkini të ndërronte jetë, ai përmendte shpesh djalin e tij, Reshatin, i cili vazhdon të jetë i zhdukur edhe sot e kësaj dite. Asnjëherë se ka veçuar veç çështjen e djalit, po të gjithëve kam mundu të sa të gjejs, posaçërisht edhe djalin, ama kohën e fundit diçka shumë e përmenken si në habit ke diçka kur theke një porosi diçka theke Reshati, diçka shumë i ka nejt para syve Reshati. Zonja Haziri tregon gjithashtu se përballet me sfida të ndryshme për ta mbajtur shoqatën aktive. Sfidat në shoqat nuk është e lehtë të marrë një shoqat pa përkrahje kërka. Shumë pak do projekte kena pas, po shumë shkurt. Kjo zyre do të më majtë për ditë. Është e hapur në për ditë, familjarët vinë për ditë. Do të një mirëmbajtje zyres, me letër, me çka dohet. Besa kur i thras trit diçka me një mua, diçka, thojnë, a ki laptop ju? Jo, laptop s'me punojmë. Që nga përfundimi i luftës në Kosovë, mbi 1500 persona konsiderohen ende të zhdukur, shumica prej tyre shqiptar.